Dy qytetarë nga Tirana, 67 dhe 69 vjeç, e kanë humbur betejën me sëmundjen në 24 orët e fundit, me gjithë përpjekjet e mjekëve, të cilët po bëjnë të pamundurën në spitalin infektiv. Një lutje për të gjithë qytetarët, të tregojnë kujdes sepse rastet në spitalin infektiv po shtohen çdo ditë më tepër. Me gjithë të shëruarit që kanë lënë spitalin në 24 orët e fundit, aktualisht janë 89 pacientë në spital, 11 prej të cilëve në gjendje të rëndë në terapi intensive, një prej tyre i intubuar në gjendje të rëndë. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 392 testime për të dyshuar me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar pozitiv 74 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 22 raste në Tiranë, 12 në Kruj, nga 8 raste në Puk dhe Berat, 4 raste në Vlorë, nga 2 raste në Shkodër, Durrës, Kurbin, Kavaj, Kamës, Përmet, Malësia e Madhe, dhe nga 1 rast në Lushnjë, Mallakastër, Gjirokastër, Pogradec, Dibër dhe Kolonjë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 20 qytetarë, duke e çuar numrin total të të shëruarve në 1657 që nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë janë aktualisht 1160 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruj dhe Durrës. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje edhe një herë bizneseve, institucioneve, të zbatojnë me korrektësi protokollet e sigurisë në punë të miratuara nga autoritetet shëndetësore. Kur është e mundur, të lejojnë punojësit të punojnë nga shtëpia për të minimizuar kontaktin mes tyre dhe përhapjen e infeksionit. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon edhe një herë qytetarët që të jenë të kujdesshëm në zbatimin e masave të vendosura. Ruani distancën fizike, lani shpesh duart, përdorni maska ose bariera mbrojtëse në ambiente publike dhe kudo kur nuk është e mundur të ruhet distanca. Dezinfektoni objektet dhe aerosni ambientet ku qëndroni. Në rast se dyshoni se jeni i prekur nga COVID-19 apo keni patur kontakte me persona të prekur, izolohuni. Nëse keni shenja të sëmundjes, telefononi në numrin e urgjencës kombëtare 127.